Gjykata e rrethit Shkodër ka dhënë masën e arrestit burg pa fat për Dritan Ymerin, autorin e dyshuar të vrasjes së doktorit Ilir Alijaj, pas një konflikti për pronën. Seanca është mbajtur me dyert të mbyllura dhe pa praninë e mediave. Dritan Ymera juve dorëzua në polici 12 ditë pas kryerjes së vrasjes. Ngjarja ndodhi rreth orës 23:40 minuta të mbrëmjes të premtes së datës 30 qershor 2017 në lagjen Qemal Safa në Shkodër, dhe gjithçka mësohet se ka ardhur pas një konflikti mes viktimës dhe autorit të dyshuar të ngjarjes, Dritan Ymeraj. Mësohet se fqinjet kishin patur edhe më herët debate mes tyre për një shtesë që po ndërtohej mbi katin e tretë të pallatit ku jetonin Alijaj dhe Ymeraj. Konfliktet kishin agravuar mbrëmjen e së premtes deri në tonë të ashpre fyrje, sa që në një moment Ymeraj ka marrë armën e zjarrit dhe ka shtënë dy herë në drejtim të Alijajt, në prezencë të djalit të tij, duke e lënë të vdekur në vend.